ku ndodhesh sot? Ke qenë në Genova dje, në mos gaboj? Jo, sot ndodhem në Rom, po dje ishim në Genova. Dje ishim në Genova. Duket sikur aktivitetet sportive, të paktën disa ndeshje deri tani janë anulluar. Ju jeni në momentin tuaj ndoshta edhe më të mirë, keni disa fitore radhazi, keni një vend të dytë për cilin ju komplimenton e gjithë bota. Ndjeni të shqetësuar për koronavirusin që duket sikur do të prek edhe kampionatin? Jo, duket, po tashmë ka prekur, sepse edhe sot ka qenë një ditë shumë e gjatë me shumë debate. Dhe ndoshta vazhdimësia e kampionatit italian do të jetë me portat mbyllura, të paktën ky është lajmi i fundit që ne kemi. Ndoshta për zonat e paprekura ka një shpresë akoma për të lozur me tifoz akoma, por besoj që prioritet në këtë moment e ka vetëm thjesht ndjekim këtë gjë që qeveria italiane e ka dhënë si prioritet. Pra, nuk do të anullohet, thjesht do të luhet pa publik, apo jo? Sepse u tha fillimisht që mund të pezullohet Seria A, jo, deri tani nuk mund të themi këtë, pra vetëm do luhet pa publik. Në fakt, tre nga personat që dyshohet se janë prekur me koronavirus, janë Lacial, janë nga zona e Lacios. Ka disa për tyre, ka atmosferë në qytet? Nuk e keni këtë informacion? Jo, është i gabuar si informacion. Është i gabuar, Roma, në portalet italiane e kemi marrë. Jo, në Romë vetëm, flitet vetëm për një rast vetëm dhe bëhet fjalë për një djalë që mbas kontrollit rezultoi negativ, kështu që në Romë akoma nuk kam mbritur. Nuk ndihet si frikë e madhe, por e përjetuam pak atë eksperiencën e Genovës, ishte pak eksperiencë jo e bukur, sepse ndjej një lloj frike kudo që në çdo ambient që ishim, kështu që duhet patur kujdes, sepse është diçka që është e re dhe nuk ka asnjë lloj mjet për të mbrojtur, dhe nga informacionet që kemi, vaksina që mund zbulohet, ndoshta mund zgjasi 18 muaj derisa sa të gjehet, kështu që është një diçka që duhet jemi edhe më shumë, bëj fjalë për një vit e gjysmë, kështu që shpresa vetme është që të gjehet sa më parë, po në këtë moment veriu është në panik, jugu është me frikë akoma. Ju në qendër si ndjeni? Çfarë shqetësimi keni? Jo, nuk kemi, them drejtën, edhe sot, domethënë jeta shoqërore këtu në Itali, në Rom të paktën ka qenë më se normale, domethënë na paniku përmjet lajmeve online dhe nëpër televizione, po për sa i përket Romës ka qenë shumë e qetë. Igli, e bërë gati, ke marrë maskat, ke dezinfektantët, ke marrë masa personale, je vetë i shqetësuar? Jo, maskën, nga informacionit që kam, në ta këshillojnë ta kenë vetëm për ata që janë të smurë me virus, po për që nuk gjetë janë ato locionet për duart, sepse e vetëm jam njërë njënga, ose ndoshtë ajo që e ngjitë më tepër është në përmjet duarve, kështu që kudo jemi me ato lecionet për të pastruar duart.